Mirëmëngjes nga dita tjetër në Itali. Sa po jemi zgjuar, kemi pak dhe tani do shkojmë të bëjmë piknikun tonë në det, sepse rrezet e para të mëngjesit janë super të mira për bebin. Dhe unë e kam paketuar në kangur. Nuk po bishëm që tani se do bëjmë pisa nde dhe këto janë të vetmet rroba të gjumit që kam marrë sportive, kështu që shkojmë. Kështu fillon pra dhe dita jonë tjetër. Pastaj do vim të bëjmë një sy gjumë në shtëpi, se Kiani duket I lodhur, po le të shkojmë të bëjmë një gjysmore piknik, se rrezet janë të mira dhe nuk dua që t'i humbas. Si është kjo mbyllja e derës me këtë zinxhirin si në kohët e mëparshme. Në fakt, kjo vila është 500 vjeçare dhe është antike. Kjo familja tani që është këtu e ka bler, atjetër, mirë po më përpara duhet të bëj pak kërkime, do bëj kur t'ulem atje për piknik dhe pastaj do t'ja u tregoj çfarë kam zbuluar. Sepse në fakt nuk kam kërkuar, po e di që vila është antike se më tha dje kamarierja. Kështu që sa po të kalojmë rrugën atje, është edhe deti. Kështu që shkojmë te deti, mami. Shkojmë te deti dhe ta shijojmë tamam lindjen e diellit. Pa çka se dielli ka lindur, nuk është se lindi tani, por të paktën rrezet e para, në sakt. Ja ku është edhe deti. Shi sa bukur. Akoma plazhi është duke u përgatitur, duke u lar, duke u mbledhur pra këto plera. Është shumë bukur, shumë lezetshëm. Sot që ka një çik më ftohtë se dje, po prap nuk është ftohtë. Dhe Makian, si të duket? Do ecim pak ande mos gjem një vend të bukur për të ulur, apo do ulemi këtu? Shëndet! Dielli! Kemi gjysmore këtu me piknik. Tani do kthehemi në hotel se Kiani po luante me ujë edhe u lag pak te këmba, kështu që nuk dua të më ftohet. Plus që edhe 15 minuta dhe vjen koha e gjumit, kështu që po nisemi. Shumë I bukur pikniku këtu. Do të më mungojnë këto ditë, por tani që e provova dhe e shijova kaq shumë pushime vetëm me djalin, patjetër që do shkojmë diku tjetër bashkë.
Unë sa po bëra gati, bëra flokët dhe pak make-up, vetëm buzët s'kam bërë, po do të bëj pasi të ha. Po shkoj të nxjerr këto te karroca, kuvertën edhe kangurin dhe I kam të gjitha gjërat pothuajse gati. Kiani po fle, ndërkohë që ai po fle, unë do shkoj të haj mëngjesin, do ta marr në Centralina patjetër. Dhe pastaj do na japin këtu një dhomë tjetër se avionin, fluturimiin e kemi shumë vonë. Kemi në orën 9. Edhe I pyetëm që nëse mund të na jepni një dhomë tjetër. Edhe do na japin një dhomë tjetër pasi të hanë. Kështu që po përfitoj nga koha që djali po flet dhe po shkoj për të ngrënë. Ju mëngjesin e pa atje, kështu që nuk po ju filmoj. Takohemi bashkë, shikojmë bashkë kur të nisim për në qytetin e vjetër sot të Peskarës. Unë dhe Kian jemi gati. Kian, jemi gati, mama? Hajde. Kian, se ankojsh kaq shumë, mami? Se ankojsh kaq shumë? Hajde me mami. Ka zënë lemza, biri nevojçkët. T'japi mami një cikë për të pirë. Jemi gati, do marrim të gjitha gjërat jashtë. Edhe I zoti I hotelit do na çojë në një dhomë tjetër ku mund të çlogohemi pak më vonë. Kështu. I kemi marrë gjitha gjërat. Ky këtu është një shesh edhe një skulptur që unë që nuk e kuptoj artin modern nuk e kuptoj. Por është e lezetshme, jep një tjetër famje kësaj vendit këtu. Ande shkon për në qendër. Këtu kemi detin, shiko sa I bukur. Dhe, mami më lagën. Dhe ne do shkojmë nga qyteti I vjetër I Peskarës. Edhe aty është edhe një shtëpi e një shkrimtari të njohur që duhet ta vizitojmë nëse do na lejojë të hyjmë brenda. Është të shtunë sot, nuk e di, është hapur. Nuk e di ja vlen qyteti I vjetër, por besoj përderisa jemi një herë këtu në Peskara, duhet që ta vizitojmë. Kështu që shkojmë te qyteti I vjetër. Edhe do ju tregoj si duket. Qyteti I Peskarës deri tani është shumë I bukur, më ka lënë përshtypje shumë të mira. Shumë I qetë. Për me fëmijë është perfekt, keni xhiron fantastike të gjatë, keni vijën bregdetare për të dalë shëtitje, keni qytetin plot me bare dhe restorante dhe mundësi për të blerë. Dhe do shkojmë të shikojmë dhe qytetin e vjetër sot. Çmimet janë akoma super të mira këtu dhe shërbime fantastike. Plus që njerëzit janë super të sjellshëm. Apo jo, Kian? Po kalojmë këtë urën për të shkuar ande nga qyteti I vjetër anës tjetër. Që ka shumë pamje e bukur këtu. Shikoni. Komplet ura është ndërtuar për këmbësor dhe për bicikleta. Dhe besoj që atje lart do kemi pamje më të bukur, kështu që po filmoj edhe pak atje lart. Kjo është pamja nga lart. Shikoni, 2 ura, një për bicikleta, këtu ku jam unë është për këmbësor. Këtu pas kemi dhe vend ku të vendosim katinarët për gjithë ju të dashuruarit. Dhe kjo është pamja tjetër. Kjo është pamja nga ana tjetër, siç e shikoni është plot me katinar. Ana tjetër është qyteti I vjetër. Shumë bukur këtu. Sapo jemi ulur në një kafe, të pim një latte macchiato sepse e ndjeja që Kiani po flinte, edhe doja që ta ushqeja njërë që të flej mirë. Dhe zgjodha kafen e parë që na doli mbas urës, pra nuk është se gjeta mbas e kafen më të mirë, po duket bukur, këtu duket lezetshëm. Au! Hajde këtu tregoj outfitin. Sa I lumtur që është. Do t'i jap për të pirë djalit dhe do ta përpiqem ta me në gjuhë. Au! Mos ja hiq me kamele! Jemi të dy me kamele! Nuk që si lëviz? O bit lëvizur. Deri tani ishte, nuk jam e sigurt nëse këtu është qyteti I vjetër, po nga që dje më thanë që është pas urës dhe kjo këtu ishte, si të thuash, ura më e famshme e qytetit. Kështu që do pyes këtu në po edhe sikur nuk besoj që është shumë larg. Besoj që është diku këtu. Kështu që kur të flej Kiani do përfitojnë
se dje ka fletur 2 orë dhe për 2 orë unë shikoj tëra vendet që dua të shikoj. Ai bën gjumin e tij sepse si të jetë këtu në karrocë pa lëvizje, si të lëvizi, ai njësoj ka flej. Shpirti man. Edhe kështu, shikojmë qytetin e vjetër. Për sa i përket personelit të hotelit, më dhanë një dhomë falas deri në orën 5 të mbasdites, domethënë njerëz shumë të mirë dhe nuk donin asnjë lek. Kështu që ja u sugjeroj, do t'ja vendos poshtë Villa Aurora quhet, B&B Villa Aurora. Po do t'ja u lë poshtë sepse ishte qëndrimi shumë i bukur, ishte hotel ose villa antike, shumë e bukur me një mëngjes, me një sallë të bukur që uleshe të gjithë paga shumë në tavolinë rrethore, edhe dukesh se një familje e vogël, u kënaqëm shumë. Tani këtu shikoj unë të tërë njerëzit janë me xhupa, janë me golfa, tash ose janë bërë gjermanë, e keni parasysh kur vinin gjermanët, edhe ne thoshim ua, me këtë modë si rrin këta me krah të shkurtra dhe dalloheshin që ishin persona të huaj që vinin në Shqipëri dhe ju duke i ngrohtë. Njësoj po ndjem dhe unë tani këtu, italianët vetë shikoj që janë me triko, janë me xhupa, janë me xheke, kurse neve të dy të shkalafitur, po mua nuk më duket ftohtë. Edhe kjo është fëmijë gjermanë, është mësuar me temperaturën ande, kështu që nuk po e teproj me veshje. Kam një xheke patjetër me vete, po do ta shikoj. Grazie. Shikoni pak. Shikoj kian. Ej. Tregojmë pak mami dhëmbin, ja me luksu. Si kërse. Lëre këtë s'do marrë mami me vete. Hje. Iku. Nuk e di ku kam ardhur, ku kam përfunduar. Kjo zona këtu s'më pëlqen fare. Mirë po, ka njerëz atje para, kështu që nuk kam frikë. Ndjem shumë e sigurt. Pash shqiptarët e parë këtu në Itali, nuk e di pse. Ne jemi shumë të përhapur në Itali, por nuk ishte shqiptar, me të drejtën, dhe dëgjova shqip për herë të parë, edhe i pyeta për këtë qytetin e vjetër. Edhe ma thanë një rrugë ku duhet të shkoj, që është qyteti vjetër, dhe është gati 16 minuta. Që janë i po flek, kështu që unë po përfitoj ta bëj rrugën. Tu po ecim për gjatë portit dhe gjeta një trotuar ku të eci me karrocë, se është duke u bërë punimet e trotuarit për zgjerimin e rrugës dhe duhet të ecje në rrugë, gjë që nuk ndjesha komode të ecja në rrugë me djalin, por ishte vetëm disa metra. Tani jemi në trotuar, ka pemë, është qetësi, është qetë, është hije, kështu që shumë mirë. Djalin e kam mbuluar me këtë batanien, mos i bjerë dielli, batania është me vrima, kështu që nuk është se bën nxehtë apo i merr frymën. Edhe do ta shikoj, domethënë, do doja të provoja një tiramisu italiane, kështu që inshallah gjej diçka. Po shikoj këtu që është që ka një restorant i voçkël me tavolina jashtë, dhe një restorant të tillë do të hanë, nuk do të hanë në një restorant të mirë. Do me thënë, që duken nga jashtë i mirë, dhe doja në një nga këta të vejtë, të që sa bukur. Dhe po unë se ha peshkun, që nuk bën për mua. Gjithsesi, shkojmë dhe shohim ku do na çoj rruga. Pas 17 minutave në këmbë, arritëm tek pjesa e qytetit të vjetër. Si që shikoni, ndërtesat janë tamam me arkitekturën që ne kemi në mendje për sa i përket arkitekturës italiane, me balkone, me skulptura të vogla. Dhe duket një rrugë e lezetshme, por mbasi jam në orën e jo të duhur, sepse asgjë nuk është hapur. Shikoni, ndërtesat janë gjithsesi të bukura. Unë ndjeva shumë komode që të vija deri këtu, nuk pata absolutisht fare frikë. Besoj që kjo është rrugë që hapet më vonë, nuk e di sa është ora. Mbas është 11, jo, ora është 11:30, sepse që janë ka gati gjysmore që flen gjumë. Asnjë restorant nuk është hapur, apo asnjë kafe, mirë po arkitektura mbrapa meje është e bukur.
Dhe përdërsa kjo është pjesa e vjetër e qytetit të Peskarës, mendoj që ja vlen që erdha dhe e pash, edhe nuk I ka e parë, se ndryshe do më kishte ngelur kështu si pishmar, plus që po bëm xhiron e ditës, sepse mbas dite do e bëm xhiron që do e bëm nga teti për që djali të flej gjumë në Kangor. Kështu, tani do e bëj deri në fund të rrugën, mbasi do bëj dhe rrugën paralele sepse nuk e di se sa është ky qytet I vjetër. Dhe pastaj do vendos qendrën si lokacion. Dua patjetër që të ha një tiramisu, siç e thash, tipike italiane, edhe këtu nuk besoj se do gjej gjë. Edhe mbase do blej edhe diçka. Ka këtu dyqane Dan John, që është dyqani preferuar I Stefanit, dhe mbase I blej ndonjë bluzë që sjell nga Italia, se janë ngraj mirë. Edhe për vete diçka të ta blej tani që ta kem kufin. Mbase edhe djalit. Meqense nuk kam marrë shumë lekë dhe kam qenë shumë ekonomike këto ditë, pse jo. Prit ju tregoj dhe pak rrugën. Pash edhe rrugët e prishura të Peskarës. Ishte pak e vështirë për karrocën e djalit, kam ecur këtu në rrugë sepse trotuari ishte shumë I prishur. Mirë po dhe pak dhe ja dolëm të dalim në pjesën ku rrugët janë më të mira, gjithsesi edhe në për këto rrugët që eca, mund t'i kisha bërë patjetër me taksi, por ishte vetëm 1 kilometër e pak, edhe thash pse jo. Për shembull këtu, shikoj tani. Okay, shikoj kudo ke mundësi që të zbresësh karrocën. Jemi në qendër se s'mundem ta mbaj kamerën. Sa po arrita në qendër dhe ato shtëpisat që pash dje janë kështu dyqanka të vogla me produkte të ndryshme, shumë të bukura, me produkte artizanale, produkte për të ngrënë. Por unë do ulem diku, se jam shumë lodhur dhe si thash, mos t'i kisha marrë dje vate tek ai dyqani, do t'i kisha marrë këtu të punuara në mënyrë më artizanale. Gjithsesi shumë gjëra të bukura. Nuk vi sot marrë. Pasticceria që këtu, atu duhet këtë tiramisu. Nuk kishte tiramisu, po donin të më shisnin diçka tjetër, se më thanë se dhe kjo italiane është. Ashtë jo, unë dua të provoj tiramisu. Ku të shkoj unë tani të provoj tiramisu, nuk e di. Mbase këtu, si po ma bëri me dora I buri, si kur ishte një kafe lezetshme dhe këtu. Pash dje një dyqan makullore tek bulevardi kryesor. Dhe atje do shkoj tani. Bëra një ndales të vogël të dyqani preferuar I Stefan dhe mora një dhuratë nga Italia. Jo një, po 3 bluza, më pëlqyen të treja. Harxova 100 euro, por burrimi dashur e meriton. Tiramisu nuk e kam gjetur akoma. Por mbase mund të pyes dikë këtu që gjetëm një vend ku të provojmë tiramisu, quhet Trattoria Toccaferro. Dhe shumë bukur këtu, është tamam një restorant që imagjinojmë në Itali me tavolina të vogla të drunta dhe tiramisuja duket fantastike, po tek që ja u tregoj. Ja ku është. Kemi mjaftueshëm kafe. 2 kafe I kam pirë sot. Edhe ky është pak a shumë restoranti. Shumë I bukur me tavolina jashtë. Tani do provojmë tiramisun. Valeri këtë me mami. Opa.
Sikur nuk ndihet që është me kafe, sikur është me kakao ose me çokoladë. Më duket shumë e shijshme, shumë e mirë. S'ka lidhje me tiramisun që bëj unë. Unë e bëj kot. Kiani po pin pak ujë me luk. Ne? Kian. Duhet të binim në Itali që ti dilte dhëmbi par djalit. Sa ja pash dje, do me thënë, më dhurje qara. Tani të talish mamin të haj tiramisu, më pritet më zirë mamin të lotra. Mbase do haj edhe këtu drekën, se të që nga shumë lezeqen. Kiani u zgjua një orë më parë se dje fjeti 2 orë, sot vetëm 1 orë, kështu që mbase do ta vë dhe pak më vonë, mbase flem pra. Pastaj do kthehemi në hotel, do haj djali drekën dhe do dalim për xhiron e pas ditës nga deti, që të flej në Kangur. Çfarë të bëjmë pastaj do bëhemi gati për të ikur në aeroport. Dhe të ndrohemi, të vishemi ndoshta një veshje me krah të gjatë sepse do jetë vonë kur të kthehemi në Gjermani dhe nuk dua të ngri as unë as Kian. Kështu që isha në Gjermani nuk është shumë ftohtë, unë kam patjetër bati me krah të gjata për djalin, xheke dhe edhe batanien. Kështu që shpresoj të funksionojë. Me që Shtefanit i bleva dhuratat. Mora dhe për veten time, kjo më duket shumë e madhe, po do ta provoj 2 palqinse, një bluzë. Kian. Do t'ja u tregoj, nuk e di nëse do ke mundësi të filmoj, por do t'ja u tregoj po që se në shtëpi, se çfarë mora me vete nga Italia. Bluza është e bukur, por më duket shumë e hapur. Si me mdoni? Kurse pantallonat nuk më ngjitin. Janë me prerë të shkurtër, të bukura janë, por nuk e di, nuk më ngjitin. Duke shumë shëndosh. Do provoj këto që janë një numër më të vogël. Me bluzën do ta mbaj njerë, nuk jam e sigurt. Këto janë shumë të bukura. Edhe kisha marrë masin e gabuar njerëz. Jam extra small, 34. 30 euro janë, po do t'i marrë se më pëlqen dhe të kem diçka nga Italia. Bluzën si mendoni? Nëse kur publikohet video, unë e kam vendosur vetë. Drekën vendosa ta haj në një quhet birreria dhe birreria del Corso. Apo jo, kjo quhet birra, nuk e di. Do ta shikoj kur të dalë dhe një herë emrin. Ka marrë një pica dhe duket që këta e bëjnë në mënyrë tradicionale. Shikoni sa e mirë që është. Kiani po luan me bidonin e ujit, ndërkohë që unë kam kohë shpejt të hap picën, pastaj do shkojmë në hotel. Do t'jap Kiani për të ngrënë. Dhe pastaj do të ndrohemi, do dalim nga deti. Do ta lesh mamin të hajo? Apo jo? Ku e të diku bidonin? Nuk ka faj se ka orarin e gjumit tani, po unë kisha shumë uri. Do të marri mami. Erda. Sa e mirë. Sa e mirë. T'japi mami një kështu. Një lodë. Po ha shpejt picën, kështu që shihemi kur t'jem në hotel do ta ushqej djalin, nuk ka nevojë të xhiroj. Sot do bëj xhiron jo nga një anë që bëra dje, por nga ana e kundërt që të shikoj çfarë ka dentro. Kjo dhoma që më kanë dhënë thjesht për disa që i thonë sa për të ndërruar, është shumë herë më e mirë se dhoma ime. Është shumë e madhe, shikoni sa e bukur. Banja është gjigande. Shikoni. Dhe më e bukura, do më thënë kështu piktura dhe shandane shumë të bukura, po më e bukura është pamja. Shikoni, fokusoju? Ja. Shumë bukur. Tani po ndërrohemi me djalin. Edhe do dalim xhiro nga deti, sepse Kiani do gjumë dhe do filloj tani të qaj. Ne jemi gati, tani do ta fut djalin në kangur
Jemi ndëruar, jemi veshur mirë, dale t'ja tregoj mam se këtu kishim një pasqyrë. Këtu kishim një pasqyrë, ja. Edhe tani do ta paketoj djalin në kangur, jam shumë e sigurt që do flej direkt, edhe ikim e lem këtë dhomën këtu në rregull. Nuk është se bërëm ndonjë episod. Sa po nisëm nga deti, do bëjmë xhiro. Sa Kiani të flej, inshallah flej se ka sa është ora mame? Ka 3 orë që në orën 12, ora është 3 që është zgjuar. E nëse flej tani për shembull dhe deri në orën 4:30, mund të pim diçka deri në orën 5 dhe besoj në orën 5:30 maksimumi duhet të nisemi për në aeroport. Dhe në orën 8:30 kemi avionin. Ka që të ardhojmë qiko në aeroport, se kemi të rrim deri nuk e tim darkë dhe kam frikë se mos ka ndonjë trafik ndonjë gjë. Deti thot që nga shumë i bukur, blu. Kiani është shumë interesuar. Ja u tregoj. Gjërat që bleva, i paketova në çantë, domethënë i kam çantat gati, i kemi lënë poshtë te kuzhina. Nuk e di po këta njerëzit e hotelit shumë të mirë. Edhe në kuzhinë ma dhan kodin që të futem, vajtëm te dhoma për qefin tonë u ndërrua. Mund dhe të flinim aty, po thash, pse të flem në dhomë, kur mund të flem këte nga deti, me zhurmën e detit, se do na mungoj deti, kështu që unë nisa me Kian për këtej. Është shumë bukur. Dhe mos tani është ngrohtë, po fryn dhe kjo era e detit, shumë rehat. Ditët kaluan shumë shpejt, po ne nuk është se kishim shumë ditë, 3 ditë kishim. Kështu që ja vlente. Mbas edhe 2 ditë të tjera i kishim kaluar këtu, kishim shikuar disa gjëra të tjera të qytetit, po besoj për 3 ditë është më së e mjaftueshme. Nëse vjen për të bërë pasaj plazh në ver, patjetër që ke plazhin të futesh në det. Po tani që nuk ka plazh, besoj që mjaftojnë 3 ditë. Kështu, tani shpresojmë që Kian do flej. Edhe unë do bëj etje vërdall. Ja pse duhet burri në vetë. Kam gjetur një vend që të bëjtë, por nuk më bëndon njëri foto. Kështu që ikim t'ja lirojmë vendin të tjerëve. O zot, fantastike. Nuk e di nëse do jetoja në një qytet të tillë, do isha njeriu më i lumtur në botë. Jeni të lumtur të gjithë ju që jetoni në Peskara. Edhe më vjen që keq që po e lë këtë qytet, sepse patjetër që është të thuash po lë një pjesë time këtu, duke qenë se kam ndenjur 3 ditë e do kem kujtime. Kjo jam unë, lidhem shumë me vendet. Dhe kudo ku shkoj, sikur lej një pjesë të vetes time. Atëherë tani janë orët e fundit në Peskara, kështu që unë po e fut telefonin në çantë, kamerën, më falni. Edhe do shijoj këtë pamje, do shijoj këto momente që më kanë mbetur dhe mbase në videon e radhës që do bëj, do ju them se si ishte eksperienca, ose do ta mbyll videon nesër kur të jem në shtëpi, që t'ju tregoj si kaloi eksperienca e avionit nga Peskara. Ciao ragazzi! Doja vetëm pak të lajmërojsha që të mbyllja videon siç që thash, udhëtimi dhe fluturimi shkovi shumë mirë. Kiani ka fjetur të rrugës edhe fleti pastaj edhe zgjua vetëm kur zbritëm nga avioni në aeroport. E paketova pastaj te karoca e vet tek Sexolinaja dhe pastaj fleti deri në shtëpi. Me zore kemi nxjerrë që të mos zgjohet, e vurëm në krevat, e ushqeva, fleti prap, domethënë çdo gjë shkoi perfekt. Kështu që nëse keni mundësi, merrni vetat tuaja dhe krijoni kujtime, sepse unë u kënaqa me timin. Kështu që mezi po pres që ti publikoj videot edhe të më shkruani komentet tuaja ku keni shkuar me fëmijët tuaj. Ciao!